Komisioni për Sigurinë Kombëtare ka miratuar ndryshimet në ligjin për policinë e shtetit. Ministri Brendshëm Sandër Lesha i bëri me dije, duke thënë se është rishikuar terminologjia duke zëvendësuar fjalën përgjim ambiental me mbikëqyrje. Është rishikuar terminologjia duke zëvendësuar pra fjalën përgjim ambiental me mbikëqyrje dhe kjo besoj që e ka zëvendësuar në thelb e ka adresuar në thelb shqetësimin e disa kolegëve të komisionit dhe disa profesorëve të institucionit. Në momentin që punon si policist transferohet drejt një vendi tjetër në administratë publike, kryesisht në Ministrinë e Brendshme, apo ka krimi tek hetimi tatimor, apo në struktura tjera ku ka profil për të, ai nuk i vazhdon të gëzojmë atributet e policisë gjyqësore apo të punonjësit policisë, pra vjen si civil.